Shëndetje dashur teleshikues, ja ku jemi sot së bashku e premte. Çfarë do themi sot? Futemi në ditë të forta, në ditë që na bëjnë të mendojmë, të reflektojmë, të rregullojmë gabimet tona dhe të kuptojmë ku është pika e dobët jona, pse nuk hecim. Sepse nesër Mërkuri, që është në shenjën e Peshkut, kthehet në rrugën e tij të kundërt. E kundërt bëhet rruga e Mërkurit dhe mendimet tona fillojnë edhe përplasen me njëra tjetrën. Dhe themi pse kjo punë, kjo veprimtari, kjo situatë nuk po më ecën. Ashtu si të gjithë ju dhe unë do futem në mendimet e mia. Pse ka gjëra që nuk ecin? Dhe unë po mendoja faktikisht, kam që dje, ose mund të them sot në mëngjes, po mendoja që në këtë vend edhe pushtetin dhe paran e kanë meshkujt. Është vend I meshkujve, dominojnë meshkujt. Gati-gati më duket vetja si krijesë inferiore para tyre. Dhe gati-gati po besoj që meshkujt janë më të zgjuar se femrat. Nuk e di këtë, por këto koncepte, këto mendime, se duket me Mërkurin e kundër do filloj ti mendoj, ti ristrukturoj në mendjen time dhe të dal në një konkluzion. Por, ja dhe po dola në një konkluzion, ku do vemi? Atëherë unë u shpall luftë meshkujve në Shqipëri, ose dua që të ringre forcën e femrës, mentalitetin e tyre, respektin e tyre, dëshirën për të jetuar, dëshirën për të vendosur, pse jo, dëshirën për t'i bërë gjërat ashtu siç duam ne. Atëherë, unë me Mërkur të kundërt do t'i hap luftë meshkujve. Duke filluar që nga shtëpia ime, kuptohet, aty me partnerin dhe pastaj, pse jo, hapet loja dhe në shoqëri. Dua që femrat të fillojnë ta nxjerrin në pa forcën e tyre, në kuptimin e respektit, në kuptimin e asaj që nuk mund të vendosin meshkujt gjithmonë për fatin ton. Ose ne mund të bëhemi dominanca e fuqishme. Kështu që unë me luftën time të hapur sot me Mërkur të kundërt, do t'ju them dhe juve si do ta keni parashikimin për të gjitha shenjat. Çfarë ndodh tjetër përveç Mërkurit të kundërt që do ta kem deri në mes të Marsit, deri në fillim të pranverës dhe do mendoj shumë, do meditojmë shumë, shumë gjëra do na kthehen mbrapa, shumë situata do t'i shikojmë edhe njëherë se si ti përmirësojmë, por kemi në datën 25, jo më larg se të dielën, një hënë të plotë, një hënë të plotë të fortë, të mrekullueshme, është në 10 ditën e parë të Virgjëreshës. Dhe mbi të gjitha kjo hënë e plotë merr ngjyrime nga shenja e peshqve, sepse ju e dini që Virgjëresha me peshqit ka një lidhje të fortë, dominante. Janë dy shenjat kundërta që pa njëra tjetrën nuk mund të funksionojnë. Dhe një hënë e plotë në Virgjëresh merr gjithmonë ndikime të forta, emocionale, romantike nga peshqit. Kështu që kjo hënë e plotë do goditet nga 6 planet që ka përballë vetes vet dhe këto 6 planet të paktën gradualisht në shenjën e peshqve do t'i japin shpresë, romancë, hënës plot ose do ta detyrojnë, do ta godasin hënën e plot në Virgjëresh drejt një lloj frymëzimi, drejt një lloj optimizmi, drejt një lloj idealizmi, drejt një lloj mënyre shpirtërore të funksionuar. Ju e dinë që Virgjëreshët janë shenja arsyes e logjikës, po janë dhe të paqëndrueshëm. Kanë dhe nervozizmin e tyre, por gjithë ta planet në shenjën e peshkut do t'i japin frymëzim. Duhet një gotë ujë, një frymëzim shumë të... më morët në syrë sot. Një frymëzim shumë të madhe, më duhet një gotë ujë. Nëse. Ua, mirë. Gjëra që ndodhin, në live jemi. Dhe duhet hapja luftën sot, mirë, vazhdojmë. E fort. Mirë, mirë, po më ka përcen.
Pra një lloj frymëzimi. Dimër është akoma, s'kemi futur në pranverë dhe ndikimet. E rëndësishme është këtu. E rëndësishme është që mirë, kemi disa ndikime të forta planetësh. Unë po vazhdoj, mbase po më ka po më kalon vet. Nuk kishte ndonë njerë kështu kajt live. Atëherë, fillojmë një herë pa humbur kohë me parashikimin dhe flasim për gjëra të tjera. Fillojmë me shenjën e dashit, dashur teleshikues, si kemi planetët në ditën e sotme. Mua pa një gotuj nuk ka për të më kaluar. Atëherë, për ju shenjën e dashit, jemi në një moment vërtet të fortë, decisiv, shumë të rëndësishëm. Dhe besoj se ky mërkuri kundërt në fakt do t'u japi intensivisht plane dhe frymëzim të fortë shpirtëror, kaq të rëndësishëm dhe kaq potent se asnjëherë tjetër nuk do ta kishe ndjerë veten kaq shumë decisiv në planet tuaja. Megjithatë, gjërat do marrin një drejtim shumë të mirë për sa i përket punës. Puna do jetë në rang të parë, do filloj t'ju japi intensitet, veprimtari, situatat të cilat do t'i mendoni shumë qartë, do filloni t'i projektoni, pra do jetë java më e fuqishme për sa i përket planeve të punës ose planeve më intensive që keni me jetën dhe punën tuaj. Dhe shkojmë tek demot të cilët me sa duket në jetën e tyre sociale do marrë një intensitet, një veprimtari, njohje, shoqëri, mbështetje, përkraje, por në të njëjtën kohë, kjo mbështetje dhe kjo përkraje e rëndësishme që do t'u vi demve, do vi dhe paksa jo e qartë, kështu që mund të kemi nga tresa në një rreth shoqëror, në një rreth miqësor, me njerëz të cilët kanë bashkëpunuar deri tani, tallë njerëzish nuk do t'u japin intensitet në marrëdhëniet e tyre, në veprimet e tyre. Dhe e rëndësishme është kjo që në të gjitha llojet e bashkëpunimeve duhet të jenë më të vëmendshëm demot, por mund të kenë edhe vonesa dhe shqetësime në disa situata. Ajo çfarë më pëlqen te demot të kohësh ana erotike. Nga ana e tyre erotike demot do arrin në një maksimum të madh dhe mund të themi ky fund shkurti është periudha më e mirë, më e fuqishme, më potente dhe më dominante e cila mund të japi demve njeriu në dur, një njohje të mrekullueshme, një marrëdhënie të mrekullueshme dhe një hapje vërtet speciale në jetën e tyre personale. Por dhe veprimtari krijuese shikojmë që demët dalin më mirë dhe më shquar se asnjëherë tjetër. Edhe do punojnë, edhe do marrin frymëzim emocional dhe si të themi do kenë një forcë të madhe krijuese. Shkojmë te vinjakët të cilët në fakt planeti i tyre Mërkuri do kthehet në rrugë të kundërt. Në momentin që do kthehet në rrugë të kundërt, unë do thoja që vinjakët do fillojnë të kenë diskutime, kontakte të mrekullueshme për punën, me prorët do jenë më të matur në planet e tyre në përgjithësi. Por ajo çfarë duhet të kenë në vëmendje është se shumë nga projektet e tyre fillojnë tashmë të vonohen, të vështirësohen dhe të mos kenë më atë ritmin e curisë që kanë pasur deri tani në me një ecje më të rregullt ose në një ecje më si të themi më fine. Do kemi përplasje mendimesh, kundërshtime me prorë, çështje ligjore që nuk avancojnë, por gjithsesi të gjitha këto pengesa dhe Mërkuri i kundërt i sjell të gjitha këto pengesa për binjakët në fakt të lindur edhe në 10 ditën e dytë të shenjës tyre, por në përgjithësi në çështje karriere. Kështu që të gjithë binjakët që kanë çështje pune, sidomos me shtetin, me ligjin, çështje udhëtimesh të rëndësishëm, kontrata, nënshkrime, të cilat vërtet duhet që këta të jenë shumë konkret në këto gjëra, do shikojnë që këto probleme mund të marrin pa kohë ose këta duhet të jenë shumë të vëmendshëm. Edhe në jetën personale kemi një lloj vështirësie për të marrë një vendim ose për të
për të njohur më mirë me partnerin ose për të celebruar një marrëdhënie. Do thoshë tashmë me Merkur të kundërt të ishte e vështirë. Ajo çfarë do jetë dominante këtë kohë për binjakët në fakt ka të bëjë me familjen. Familja me hënën e plot në shenjën e Virgjëreshës do jetë ajo që do marrë një bazë të fortë emocionale, një ndikim shumë të fortë për binjakët dhe aty do ndodhin ndryshime, diskutime, ndoshta edhe debate, por edhe marrëdhënie të cilat duhet sqaruar deri në fund. Mirë, shkojmë tek aforet të cilat me Mërkurin e kundër tashmë në shenjën e peshqve fute në një moment të vështirë përsa i përket udhëtimeve, çështjeve ligjore, çështjeve studimore, kontakteve me jashtë, marrëdhënieve me shoqëri, kompani të huaja, firmosjeve, kontratave të rëndësishme, të cilat fillojnë dhe marrin një lloj hezitimi, marrin një lloj tërheqje dhe si të themi nuk janë aty ku duhet përsa i përket ecurisë tyre. Tashmë unë do thoja që gaforet duhet të jenë të vëmendshme në marrjen e një vendimi. Në një bashkëpunim, ndoshta do hasin dhe pengesa, nëse kanë një provim, një çështje kualifikimi të rëndësishme, një çështje ligjore, do shikojmë që gjërat fillojnë dhe ngushtëzohen pak dhe nuk marrin këto hapësira që duhet. Po hëna e plot në Virgjëresh, hëna e plot faktikisht në Virgjëresh është shumë ndihmuese për gaforet, madje do thosha është një nga momentet më premtuese, takime të rëndësishme, lajme të rëndësishme, udhtime shumë të rëndësishme, kontakte vërtet dhe ide të mrekullueshme të shkëlqyera për gaforet, të cilat do të japin jetë planeve të tyre. Në këtë moment mund kemi udhtime jo të gjata, po udhtime pak më të shkurtra do themi, pak më me njerëz të familiarizuar ose me vende më të familiarizuar, të cilat do t'i avancojnë punët e tyre ose vetë gaforet duhet të zgjidhin problemet që kanë me njerëzit të afërt ose me gjërat që kanë rreth e rrotull tyre. Shkojmë tek Luanët të dashur teleshikues për të thënë faktin që Mërkuri i kundërt në shenjën e peshqve do t'i japi Luanëve më shumë tendenca për të llogaritur mirë çështjet e tyre ekonomike. Çdo për llogaritje, çdo diskutim, çdo investim, ndoshta tash duhet marrë kujdesin e veçantë të Luanëve dhe si të themi është momenti më i fuqishëm që ata ta shikojnë edhe një herë pjesën ekonomike më me seriozitet. Nuk është momenti që vërtet të bëjnë një hap të madh, sesa është momenti që në këtë hap të madh që do bëjnë të shikojnë sa mbështetje, sa përkraje, çfarë investimesh mund të përfitojnë, sepse është momenti më i madh i tyre në çështet ekonomike. Jo në ekonominë që del nga puna e tyre, sesa në ekonominë që quhet e qëndrueshme, baza nga bashkëpunime të rëndësishme, nga paratë të rëndësishme, nga dhurime të rëndësishme, nga shitblerje të rëndësishme, kështu që vetë Luanët ta shikojnë këtë pjesë mirë. Po kështu dhe në planet personale do duan të sqarojnë ndjenjat e tyre. Asnjëherë Luanët, megjithëse do duken të hapur, ose do duken që flertojnë, ose do duket që janë gjithmonë të dashur me tjerët, do futen përsëri në një moment që do rishikojnë mirë pozicionet e tyre, do sqarojnë mirë ndjenjat e tyre dhe një pak të deri në mes të marsit nuk mund të marrin vendime konkrete edhe në jetën personale. Por, rikthimet e njerëzve nga e kaluara në gjendjen në marrëdhëniet e tyre emocionale, erotike, do jenë të forta, por mund të jenë dhe nga tristare. Për sa i përket hënës së plot në Virgjëresh, përsëri kemi tendenca të fuqishme për sa i përket anës ekonomike. Ekonomia përsëri do jetë ajo që do t'i parapri veprimeve ose situatave që kanë të bëjnë me shenjën e Luanëve ose është dhe ajo nevoja të marrin ato çfarë pretendohet se është e tyre, por do jetë e vështirë derisa të sqarohen situatat. Pra, futemi në situata të kompleksuara. Shkojmë te Virgjëreshët. Virgjëreshët në fakt e kanë do ta kenë pra hënën e plot në shenjën e tyre. Ky është një moment dominant. Do duhet që Virgjëreshët të përcaktojnë mirë kush janë njerëzit kryesor që duhet të mbajnë jetën e tyre, marrëdhëniet kryesore. Në fushën e marrëdhënieve me të tjerët duhet të jenë gjithmonë më të përcaktuar, më të qartë, më të vëmendshëm. Vërtet do dalin me mendimet e tyre, me ndjenjat e tyre dhe me dominancat e tyre, por detyrimisht reflektimi i shumë planetëve në peshq do të thotë që edhe pjesa tjetër do ketë shumë fuqi dhe shumë potencë mbi Virgjëreshët. Pra në fushën e marrëdhënieve duhet jemi të kujdesshëm në të gjitha llojet e marrëdhënieve familjare, shoqërore, erotike,
bashkëpunuese, pra është një nga periudhat më të fuqishme për virgjëreshët. Megjithatë, në planin personal ata duan të identifikohen fuqishëm, duan të marrin forcë, duan të marrin hov. Çështjet e karrierës janë ato që përpiqet ata të harrin më mirë ose të fillojnë një dominancë ose të zonë një vend të rëndësishëm, por Merkuri i kundërt përballë shenjës tyre sjell nga tresa. Atresa ligjore, nga tresa në bashkëpunime, keq kuptime, të cilat ndoshta deri në mes të marsit, shumë virgjëresh do t'i përjetojnë bindshëm fort. Kështu që unë nga virgjëreshët kërkoj të komunikojnë me mua, sepse janë në një moment shumë decisiv. Shkojmë te peshoret, të cilat në fakt në lidhje me punën që deri tani u ka hecur mirë, kanë pasur premisa, kanë pasur situata të rëndësishme, do shikojmë që në lidhje me punën tashmë fillojnë disi pengesat, vonesat, situatat e paqarta ose si të themi jo ato marrëdhëniet e mira dhe ideale që kanë premtuar. Në që janë premtuar ose vetë ata kanë premtuar, do ndjehen paksa konfuz, udhëtimet që kanë të bëjnë me punën nuk realizohen ashtu siç duhet, projektet që kanë të bëjnë me punën nuk realizohen ashtu siç duhet. Në disa raste disa çështje shëndetësore fillojnë dhe rikthehen, nëse janë kronike ose probleme që nuk i kanë sqaruar siç duhet. Kështu që deri në mes të marsit, peshorët duhet të merren intensivisht me punën e tyre, me projektet, me komunikimin me njerëzve të cilët punojnë, me çështjet shëndetësore. Janë gjëra të cilat duhet të rregullohen, pra jemi në fazë rregulluese, jo në fazë që duhet të kenë frikë çfarë po më ndodh ose pse po kthehem mbrapa. Thjesht një përmirësim i planeve ose një përmirësim i çështjeve të terapive të ndryshme që kanë të bëjnë me shëndetin. Dhe për sa i përket hënës plot në virgjëresh, këtu jemi në një moment të vështirë dhe për peshorët. Madje edhe për peshorët do doja telefonatat, pse? Sepse hëna e plot në një kuadrat pak të vështirë shpirtëror, emocional, i bën shumë të ndjeshme, i bën pak sa më të vetmuara, i bën pak sa më të lodhura dhe nuk i lë të shprehen ashtu siç duhet. Ndoshta vet lodhja ose vet pasiguritë e tyre dalin në këtë kohë dhe shumë peshore mund të bëhen dhe melankolike ose të humbin atë gjallërinë e tyre. Atëherë për peshoret të shikojmë çështje pune, çështje ligjore, pra të cilat fillojnë dhe komplikohen, por edhe anë emocionale që komplikohet deri diku. Dhe shkojmë tek akrepët. Për akrepët jam më optimiste, pse ona e plot në virgjëresh u jep akrepëve të gjithë fatin, gjithë energjinë për të komunikuar, për të udhëtuar më shumë, për të zgjeruar planet, veprimtarinë e tyre, për të parë më mirë jetën e tyre në përgjithësi, bashkëpunime me shoqëri, kompani tuaja, kualifikime, kontakte me jashtë, dhe do thoja që është një nga periudhat që e ndriçon idenë e tyre, veprimtarinë e tyre, e ndriçon punën e tyre. Kështu që shumë akrep do kenë punë intensive, të rëndësishme dhe udhtime shumë të mira, po dhe një ngritje e rëndësishme në lidhje me veprimtaritë. Ajo çfarë duhet të më kenë kujdes me Merkur të kundërt janë çështjet erotike. Çështjet erotike ose problemet me fëmijët e tyre ose një punë krijuese. Këtu kemi probleme, rikthehen njerëz nga e kaluara, që u kthejnë probleme. Fillojnë ngatrohen ndjenjat, ngatrohen me partnerin erotik në diskutime, në kontakte, keq kuptohen. Po kështu probleme që mund vi nga fëmijët e tyre, problematika të ndryshme. Këtu duhet të jemi më të qartë, ose vetë akrepët të fillojnë të qartësojnë ndjenjat e tyre. Ka shumë akrep që po ndjen konfuz. Kanë filluar ndjen konfuz. Duan një njeri pse, duan për çfarë, nuk po sqarojnë atë bërthamën e brendshme të tyre, që edhe po t'i përkushtohen një njeriu deri në fund, a vërtet e duan kaj shumë, a vërtet ky njeri ka shpalosur gjithë atë energjinë e dur, ose gjithë karakterin, ose gjithë vetën e vetë, që këta ta kenë pranuar ashtu si që është, pra është më shumë një loj me fatin, një loj me mundësit, që shumë akrep do t'a përjetojnë paksa në mënyrë konfuze, pra edhe aspektin e tyre personal erotik. Dhe shkojmë tek shigjetarët, të cilët të themi të vërtetën janë një moment të rëndësishëm për sa i përket çështjeve familjare, marrëdhënieve me njerëzit të afërm, çështjeve dhe bizneseve familjare, ndryshimeve të rëndësishme që duan të bëjnë në familjen e tyre, dhe tashmë vjen Merkuri i kundërt pikërisht në këtë lloj marrëdhënies. Kjo do të thotë që shumë shigjetar në këtë kohë do përcaktojnë pozicionin e tyre, diskutime të rëndësishme, ndryshime, zhvendosje, rregullime, ndërtime, sqarime, biznese familjare, pra çdo gjë që prek aspektin familje do jetë edhe në lulzim, por do jetë, si të themi, edhe në atë fazën e
prerjes ose keqes ose e pastrimit të gjërave të tepërta. Kështu që gjithmonë në familje që është një ambient disi delikat, këto prerje, këto sqarime mbartin dhe ato ndjenjën e vështirë, të emocionit, një ambient shumë i rëndësishëm, shumë i dashur, detyrimisht këto diskutime dhe këto debate kanë atë vështirësinë atyre. Por çfarë ndodh me hënën e plot në Virgjëresh? Çfarë premton hëna e plot në Virgjëresh për shigjetarët? Premton emër, premton karrierë, premton të ardhme. Por e gjitha kjo duhet marrë parasysh mirë nga shigjetarët, nëse duan shumë një punë, nëse duan shumë një pozicion, nëse dalin mbi nevojat familjare ose si themi mbi problematikat familjare, mund t'i përkushtohen kaq shumë emrit, famës, karrierës tyre. Pra do jetë dhe një dualizëm i madh veprimesh të tyre, a karrierën më shumë, a famën më shumë, apo çështjet e rëndësishme familjare. Këto ta shikojmë dhe nga shigjetarët, të cilët dhe ata duhet komunikojnë sepse janë në një moment shumë deciziv. Hëna e plot ndikon më shumë te shenjat e lëvizshme, siç tham, shigjetar, virgjëresh, binjakët dhe peshqit. Të gjitha këto janë shenjat të cilat do preken më shumë nga ndikimi i hënës plot dhe ne do ta shpjegojmë dhe në ditët në vazhdim çdo të thotë ky ndikim i fuqishëm dhe pse është një ndikim i cili duhet marrë parasysh kësaj radhe. Të prag pranvere. Dhe shkojmë te briçapët, të cilët me sa duket hënën e plot e kanë një aleate të mrekullueshme në Virgjëresh dhe është një aleate e cila u jep mundësi briçapëve të shikojnë çështjet e tyre ekonomike më me parësi, çështjet ligjore, udhëtimet, kontaktet me jashtë, afrimitetet me njerëzit që kanë larg, zgjerimin e veprimtarive të tyre të marrëdhënieve që kanë me punën, me njerëzit në përgjithësi, plane të reja dhe një plan që u realizohet vërtet shumë bukur. Ndoshta u realizohet më shumë se sa e kishin menduar se do të realizohet ose marrin diçka që ndoshta nuk e meritojnë ta marrin akoma. Pra, janë të favorizuar nga fati, përfitojnë nga planet, nga marrëdhëniet, nga jeta dhe mund të themi që avancojnë. Mund të kemi një lajm shumë të mirë ligjor, mund të kemi një kontratë të mrekullueshme, mund të kemi edhe një çështje personale e cila merr një drejtim shumë të mirë. Mërkuri i kundër gjithsesi u sjell nga tresa me njerëzit e afërt. Atëherë keni kujdes me motrat, vëllezrit, njerëzit e afërm të familjes, aty keq kuptime, thashë theme, problematika, nuk hecin planet, kështu që duhet i sqaroni ose t'i keni në përkëmb disa situata të cilat janë vërtet ndoshta jo kaq të forta, po janë nga tresëtare. Kujdes me udhëtimet, me lëvizjet, aksidentet vogla, prishjet e mjeteve të komunikimit, të lëvizjes, makina, kompjuter, gjitha këto do të shikoni me vëmendje. Ajo që keni fat ju briçapët është të gjeni sendet e humbura. Çfarë ju ka humbur këtë kohë? Mund ta gjeni sepse Merkuri i kundërt ju favorizon t'ju rikthehen gjërat që keni humbur. Shpresoj që kur t'i rigjeni të ndjeheni mirë. Dhe shkojmë tek ujorët, të cilët nën efektin e hënës së plot në Virgjëresh do ndeshen mirë me çështjet ekonomike ose një plan i fuqishëm ekonomik merr drejtim. Ose këta do jenë në një dilemë të madhe përsa i përket një bashkëpunimi, për të ardhurat nga ky bashkëpunim, ose një çështje trashëgimie, ose një detyrim taksash nga e kaluara, ose detyrim ekonomi nga e kaluara, por do flasin shumë për çështjet ekonomike, ose do jetë ekonomia ajo që do tërheqë vëmendjen e tyre më të madhe. Por këtu nuk përjashtojmë dhe anën personale, e cila përsëri del në pa, dhe ata do bëjnë një luftë të fuqishme me veten se çfarë është ajo që duan më shumë në këtë kohë në planin e tyre personal, në marrëdhëniet e tyre intime. Do shijojnë në fakt marrëdhënie të papara intime, shumë të bukura, shumë emocionale. Është momenti i shijimit në fakt, futen praktikisht në botën e shijimit dhe të shikojmë se çfarë konkluzionesh të fuqishme do nxjerrin ujorët në këtë drejtim. Për sa i përket Mërkurit të kundërt, përsëri me çështjet ekonomike deri në mes të Marsit, kemi ca ngatresa, ca vonesa, ca investime që nuk shkojnë ashtu siç duhet, prandaj duhet të jenë të vëmendshëm se çfarë premtojnë ose çfarë u është premtuar nga ana ekonomike. Vetëm në anën erotike do kenë shijime të papara për sa i përket hënës plot në Virgjëresh. Dhe shkojmë te peshqit, të cilët hënën e plot e kanë përballë shenjës tyre. Është një hënë e plot e mrekullueshme, i thret për bashkëpunime, i thret për veprimtari të rëndësishme me tjerët, i thret për ekuilibrim marrëdhënies në çift, mund të shikojmë fejesa martesa të konsiderueshme, por mund të shikojmë që peshqit do ndikojnë edhe shumë nga të tjerët dhe ndoshta
nuk do jenë vetvetja. Nuk do jenë vetvetja, se dhe me Merkurin e kundërt në shenjën e tyre, disa gjëra nuk do t'i shikojnë qartë, ose nuk do jenë të vëmendshëm në nxjerrjen e konkluzioneve, në sqarimin e detajeve dhe detyrimisht të forcën, potencën e marrin të tjerët. Prandaj të keni kujdes, ju bëni marrveshje, bëni kontrata, firmosni, po mos e keni humbur mendjen fare. Pra shikoni gjendjen, gjeni ku keni dhe veten tuaj në këtë rast, se më duket se çdo gjë bëhet rreth rrotull, po juve nuk e ditë një mirë se çfarë është ajo që ju pëlqen të bëni. Prandaj shikojeni mirë këtë pjesë. Edhe peshqit i dua në komunikim, hëna e plot, shumë e fortë, shumë e rëndësishme për ta, të paktën për një periudhë 10 ditore. Për gjitha gjërat që keni të paqarta, kontaktin, numrin tim e keni aty. Është një komunikim i drejtë për drejtë, i lehtë, pa pengesa, nga numrat fiks dhe celular, kryesisht jo gjatë kohës që jemi në emision, mbas nesit të ditës, më mirë, dhe juroj një fundjavë të këndshme, gjithë, miru pashim të hënën.